Po si jeni? Mirë mëngjesi, mirë dita, si të doni, se unë jam zyuar herët edhe më duket automatikisht mirë dita tani. Por dy gjëra të vogla shpejt e shpejt. E para, do të jem live në orën 11 në shtëpinë tonë me Julkën Albanin edhe zonjën Linda për një intervistë të këndshme edhe do gatuajmë ashtu diçka shpejt e shpejt për këtë jetën e shpejt që ne bëjmë. Dhe së dyti, që është më e rëndësishme, gëzuar 7 Marsin të gjithë mësuesve kudo që janë. Unë i kujtoj me shumë dashuri edhe me shumë përulje dhe respekt mësuesit e mi. Kam patur mësues të jashtëzakonshëm edhe një raport të shkëlqyer. Më kujtohet vetëm shikimi me sy që kishim me njëri tjetrin edhe kuptoheshim shumë mirë. Edhe në momente të caktuara të vështira apo qoftë të asaj adoleshencës kokëfor dhe rebele, nuk na linin asnjëherë në balt, kemi patur miq shumë të mirë. Kështu që shumë dashuri për të gjithë mësuesit. Gëzuar ditën tuaj, e dim që keni një detyrë, thënë më mirë, një mision shumë të vështirë. Puthe për ju.